Në rrugën Karagjorgje Petrovic për balë furës Sanja shitet shtëpia. Shtëpia përfshin 160 metra katror, ndërsa posedon edhe 40 metra katror objekt shtesë si dhe rrët 210 metra katror obor. E gjitha posedon dokumentet të rregullta dhe është e gatshme për banim. Për informata mund të kontaktoni në numrat e telefonit. Çmimi sipas marrveshjes.